Era na sej vrotashëm. Po bem ramu, resuin tuk. Se kum qitë me fashishe dëra sej. Po. Tash e marr me veti në shpi e pi. Po. Mu më rënë tok, mu thy. Të thyja? E, mirë, Po. hajde. Halil, E, zoj, kur t'jeni gati hajde, gati jem. Për një me. U, hajde. A do në sheqer? Ja me fashishe. Ho, një. A do sheqer? Jo, se kam e vozit natën. Shnet. A po shkojmë? Po, A po shkojmë me zartushin? Ta, s'po shkujna heq. a po, ishte të shkojmë. Për ty e pota. Ja, mos ma një heq. Ja, ma komën. No, hajde për unë bobë shkojna. Edhe pasha zotit që t'ja pa tham. Që tash si shkojnë kërë kam i marrë gjizme. Se po më në kom, mi keni blek të patika këtë, o, të fteftit për ne. Hajde zoj. Hajde zoj. Hajde lutëm pak. Hajde. Hajde lutëm Hajde, pak. bre, po, Hajde lutëm, lutëm pak. Hajde zoj. Lutëm. Të lutem. Të lutem edhe të lutem. E ma shumë? Po të lutem më shumë. Më Ma shumë. shumë ti ku s'ka hiç më shumë. Ma shumë, Halil. Ma shumë, ma shumë, ma shumë, të lutem Po shumë. ba, pak ma romantik! Zoj. Mund të vish me Lele Brezovic. Kush pagun? Ti. Po, A pagun ti? po. Hajde, po, po. Hajde. Ti mshelëm lokalin krejt. Po. Po, edhe s'me të gjeti. Ej, mishteria, hajde kejt jashtë. Jashtë, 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 jashtë. Jashtë. Për që do jashtë, hajde jashtë. A ti kopi me qitë jashtë. Kape. A me të një mu? S'kam nevoja. Al, mësim. A me të mone i kush Ja, mo që, i qita krejt tash. Ju lutem thash largohuni që të gjithë sepse e kemi një rast me urgjencë. Halil, një mëm qëtu. Po. Mshele. A me qelësat mu. Zoj, He, e kam edhe një befasi, zoj. he. E kum ble një turtinet. Këto e kum ble me bakshishe që mi kanë lanë. Po, a kush t'i ka lënë atë bakshishe ty? Mi ka lanë që e... Që e batemi me që e qika tush. Erza be? Sina dhe erza, dy që e ba... E kam snap, e këshyri ma vën. Po, a? Po. A po më shtene edhe mund snap? Ja, ja, se nuk shte në telefon bali, telefon balicën në snap. Qa i bjem? Bali dhe balicë me konë disa mirë është. Je shumë e mirë, nuk mund në snapën pos. Snapin s'ta përballojmë fytyrën tonë. A, okej, a një ne a baj atë djemve tjerë. Ani zoj. Ani. Para me në, qyre, që tu nuk ka burë. Po. Kur të shkruajmë atje, so bura, so dardaleci. A mo Halil, ma shumë e preferuar i verën me shku në deti, po haj. Mos ju dimen për... Hajt, ma si po ki qef ti, s'po ta prishë mos se i jo, ke bo pazar. bre. Unë s'po kam qef hiq. Hajde, Halil. A me shku, Hajde kerrin e kum parku qanej. qyre që shumë i tyrtinit. Boba me trotinet e marrë Pleqnia të Hajde, non, hajde. që të tana dzezat i Hajde, po, kovalloj. mirë. Pasha zotin po. Hajde. Kur më su plaksh. Ja, pa shko. Ka dalë, zuj, zuj, ka dole si pithe qofen, zuj. Qu të shet? Sushi bobit, apo vjen? Qu? Ja, ma, unë të mirë kështu që ty pres. Qysh bën akshyrë që tu? Jem bjo bobë. E pse na shtine me ta marrë edhe ty një matar? Ani qa pi jep zërë, thu ti që e ke pagu. Jo, me pagu se pagujta, po gjyna më kona ja kish jop me aj kuj tjetër me pare. Po, ja Ai kish bëll njeri mirë ish kon. Ja, po. Am njofti mua, shka nuk e di, Qysh pa në gjokshi pare na la. Po ti thej dure kom zëj që të S'muj mu zavit tani. Midis bjeshke. Nuk muj He. Halil mu zavit. Po një me... Ah, u kry shef, po u kry shef. Mirë që mari kujtove! Ka pa ta me rrugej! kretë, zëm. Po, Ti e po, lup, po. ti e lup. Po, ne jam njeri kështu normal. A pishe zëj, sa rri shumë atje në lokal të ku me orë këtu, mu zavit. Po, valla, mi ha gjukit porët. Kur shkoj a shpi mos me pas buk me hongër. Pa de Po qa nosht bëjnë, ve. me nësina po knasëm Shko një herë sop gjithë. A ngjit me? Ngjit me bekada. E, të shumë, ashtu, Rri që aty këqyre nonën ma ajo durduleta në e sen. ashtu. Ani, haj. Do nona shumë. Isholla kmena gjallë. Hajt, Aj. po pse mos u kthefsh. Amin. Halil, Zëj, wait me. wait you. Yes. Okay, I'm waiting you. Halil, Ha. a shkojna një herë me doz atleta. Me do zatleta? Ani, a shkojmë bëj tyshit? Veç ta provoj sa dhe qysh po vet. Ma atleta, ha? Prit. Prit pak, ej. Prit. Kaka. O Hile Gjan. A muj more me nol. A shkojmë? Hajde, tre. dy. Oj, zëj, zëj! Këshyre budallën ku shkoj atje. Këshu, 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 ja ka morë të purë, zëm fort. Ja na rrugën kryt. do. Kthi, kthi, kthi! Ju, po, qyre, qyre, qyre. Boni ndeshje. Ta bo ndeshje. A, budallë, o, budallë. Ah. Halil e kam enën me hyp në dy. Të kësha pos, a je budalla? Një kështu, një këni. A je budallë, o, Hajde Halil budallë. shkojna më nalt. Ne, një e budallës, qyre zëj. Që duke kanë të mira, pi morën bi, një në gëpek bile. A po hyp tushi babit me mu? Me ty, e? Po, Hajde bo. hyp në... Saja? Kanë e gjujtë e zëj? Hyp, hyp tushi babit ngreje. Nalu bo, nalu. Ah. A je të u kënoq, e i kuder. Po, me paret mia, valloj. Ani qa thojnë? Që qa thojnë? Ka dalë se e këputa. Ah. Ah, kaput. Zëj, He, që të? Që pa ko, oke. Po, unë për pora, ti për pora. Unë e përpara, ti përmas. Ja unë për pora. Hajt, ulle përpara. Halil. E, zëj, Qa bone që shje? qyre zëja, qyre zëja. Hajde bo. Më të preshë. Moje ti ka preshë në budalla i thjesht. Ka preshë një unë. Tu shi bobit... Ma, o marrë doj djallin, o qyqja, o ne. Bobit! A je lëndu? Jo, jo. Tash! Iu, iu, Qyre budallën që... E dramatizën muhabetin. Më një mo jam. Po, për Po, në pse, Ke të dek para meje. pse pi dramatizën muhabetin zëj? No, no, ti. Nuk është të thonë mi dramatizu çdo muhabet. Unë mirë jam, bre. A herë shumë janë janë. A? A shumë janë janë. Ja s'kam bëth me të ngjitë më tushi bobit. Gjithë në kom. A ngjitesh në kom? Po. Hajde tushi. Që në unë e mërsoj, ti në gjithë në kom. Jo më Be masoj. Jo, unë, unë e marr. Halil, Ha. e kam menin me shku të qajo kudra në altë. Edhe unë e peqë thjesht kam. Hajde. Edhe herë me djallë që unë peqë tyshit. E ja tani, po të shoh mi peqë atje në Ani, a orë që gjoj. qërë në të pres atje në altë? Jo, kur të shkojmë, shkojmë bashkë, mos po ma, ma, ma gorë. A ka pora i kanë aty? Ah. Të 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 Pas Ja, mos se duhet, ti lopsin me një herë. Edhe bura e ka qyretin e vetë zoj. Po, valla, Halil. A pi dirë. Ka dalë se gumat e verës i kam ça ça po Po që shkel ma si lopa. Ja, Halil, i din e mirë, vallaj. Ha? Vallaj, për i me me thonë, i din e mirë e ki. A thash që unë e kam ide, Më ka pëlqy. ide mbreslënëse. Ja, nuk, nuk rrej. Zoj, He, që tu? Halil, që që kishin lonë baba dimrat në gjysë. Po e kum po. A nga lon? Baba dimrat. Ha, pej që dyshit, zoj. Prit ta kthej. Tash na lëshohemi kështu. Tre, do me thonë lëshohem, tri se e lëshohen të poshtë. Po, A pidin? po. Se tri? Të tre veta, po do me thonë. Opa. Hajde. Bo, po e kom bëjtë. Ma e vallonin birë. E jem gati. Shkojmë. Ha? Merë me djallë. Luj. A shkojmë? Zoj. A je gati për një... Ma gati se kur, A Halil. je sigurt? Halil ka me morë në shpet që to. Tu që bobit prit në atë qëtë. Hajde Zoj. Prit. Hajde Zoj, që tash po të shkojmë. Po dolëm në Maqedonia ne na krejt. E po të Si bje shkojmë, Maqedonia, o budall. Anglia. po shkojmë, po dolëm në Angli. Pe Anglia po të shkojmë të poshtë, fin grrrr deri ko. Okej. Ti tu që bobit Ti flejnë prit që të më rëdër të leca flej, a ban shka dush. Te loshe nuk du. Me bo me ardhe me thonë na njeri që ke bo te loshe. Probleme mos më bë me kërkan. Apo më nin. A u kry? Hajde, që që të me tërtane pas ke një merre. Qa ashtu Qa tu që ashtu? bobit, sa ma shumë vesh për tuke. Kalova! Ta kalua! A, ta këm kalu, Ali, Ali, ta Pasha, këm njerën. kalu, ta këm kalu. Ha? Kush u i fort? Qysh nona? Po unë ja kalova. Ja, ka kërë më tjere, ka kjo. Mos përzi më të qenë. Unë e kam kerën e këq. Çfarë hije zjaran? I kum hi një shliperit në kap... Te kalim. Ka ja marrë kënena. Unë kom hinë se ma fort këq. Kjo hinin të kuqit se niti heq. A sonon sujnë dhe nala? Ja. Kush i bobit? Halil du m'ju hip skijav. Jo, ti skija, ju ke hyp mati, o i O, Halil, zëj. po du skija. Po ti mati e ke hyp skija. Po jo valloj asnjëherë s'kum hy. Pasha zotit ti mati ke. Pasha zotin Halil Do veç pak. asnjëherë s'kum hy, po du skija. Muhabeti jo kështu. Ka pëlshohesh, po kënoset njeri. Po, A, ka ka po përngjitesh, ngjitesh. po ma vlen ujin si kur zastova në përpjetë zetona në ene për korrëpule që po ngjitu. Tu valloj. Qysh po A vlen din Halil e zastova. kam një ide ma të Po, le, mirën e. ha. A din qysh? Këta për shembull, po e di se kena shkru. E, për shembull Halil këta me qëtë motorat. A i të më se ta dhezi shuplok, ta Po, dhezi të këtë nguja. në borë tashti. Kua be teleferiki? Halil, për shembull këta me motorat duhet me shku nalt mi lo motorat. Po. E tani na veç me shku nalt pa motora heq mos mu lo dhe mu lçu te poshtë. Po e de. Tani motorat mi qua pet nalt. Jo mirë, u kam i E pas. tani mirë, te u kam i poshtë mu pas lçu një në kom. motor, po shnësh. Po dhe? A po, s'pa s'ka më të. E shkon që kë? Tushi bobit, Motora! na do na mund gjitë edhe i herë atje nalt. Ju pref, në tani. Ti e rre tushi bobit kësaj dhe mos më ngos me fëmi. A po din, tash ti kem sene tek jorta, ti lun, Njën në reja. ka në reje. Njënin. E gjoj se po Mirë ja vim ke për bo. rejen, e, No. i na jem që të bile Edhe na në kështu e rri një që atje, ma Hajde, bëj ke Zoj. haj. Hajde zoj. E, se qoj farë kohë mirë, më të knot shpirti. Ah, E? Dhe atje nalt. Vëlloj, edhe një herë më naltë se që kaq, po. E, hajt, E, hajta. hajt tushi bobit. Vjedh na i sen. Ha! E, halele. Ha! O, budall. Ha! Po, Nuk do të ky me të hyp ty, aj, lo, po ti do të me ngre këto. Ma lehtë po m'duket qështu. Po, ani merre edhe temin qashtu, pra, që të në shpinë. Se e mësu ti me bojt. Zuj. Ka dalë që pi the kryt, zuj. E the e kryt e temo. Pe di që o kryt e tanë. S'ke, s'ke. Ja, o, ulë njerëz, po shujna pak tani shumë. S'pa ka lesë se s'kam forcë, mo. Ngre, ngre. Zuj. E, Halil. A më në vren tushin pej bore pej qidyshi. Vallahi. Ku a tushi dhe ku gjinde tushi. Ulu, ulu, zuj, ulu. Ulu, të rrina pak që të bëlet po shuajmi. Halil nuk e di. Se në gjonë. Për bes nuk e di. Zuj, qa po ta merr menja? Mos e po ma the sojën e ta thej kryt. Qa po ta merr menja, zuj, me shku mi blen një shpi që të dikun? E po, Halil, Ha? po. Je shumë Përgjigja kënaq. jem përfundimtare është po. Para me në zuj këtu për Halil shumë. ka doli Ylberi, pash aty. Edhe Ylberi orë këtu, ha? Po. Ku je Ylberi sefës? O, Ylberi me ngjyra. A, mos gabëm ja moj tani nëse bëhesh djalë. Për një me Po Halil. si dhe ka përqesh Ylberin bëhesh djalë, ç'të na Gjithë thënë që shtu më kanë thonë edhe mu. Gëm. Këtu për shembull me 30 gusht, Po, këtu e ki burr zavytesh. për një me Apo Halil. kupton po. E me 30 gusht vina zavytë në burr, me 31 gusht ku e na ndeti. Për një me a. Po, Ama ja besën. besa. Pa marakre. Zoja jam unë. Që Po dhe zoj po besa. be, që zuj besa. Që, mirë. E, E, Halil, Ah. valloj për një me e ki posti iden gjenitale që nuk kena Po, ja jam ojë normalisht që gjenitale. Valloj, Halil, po, po më pëlqen. Po normalisht Diqysh, e zuj se unë nuk Jam, kam ideja më ka të qia. pushu kryt se për një me për që e kum hap biznesin. Ti pe Po, din që e qatë kum kafën, qenë po, biznesin, po, po. Shumë biznes i madh, Halil, po Po. kam lloj lloj njeri aty, po duhet me Ja, lloj ki lloj punë me, njeri ki mu punë marr. me lloj lloj që është është. Po, valloj. Edhe Halil, jo faktura, jo që faktura, jo Ah. ane, jo këne, shumë Ja po nënshkruje, ja mos e Po. nënshkruj. Ja ne, ja ka. Jep këne. tërheqje, mos nënshkruj. Ah, Fakturën ti mos e paguj. Kuj. Ah, Nesër kanë me në këput struj. Ah, Kur djen keke si pagujm. tëm, tërëm, ba, do të janë të na këshirë. Halil, pse s'po bëhem na producent të, për shembull të baladave, të muzikës. Unë jam producent, I muzikësa. po. Krejt këngëtore që s'kan dhezë kur, unë jau kum shkru tekstet. Me si më konë të tjera se A ke dhezë najherë ti Kur? të kënu? Kur? Kur nuk i me dhezë? Unë, Halil, veç shpëreti mu më dhezët. Veç Asaj përeti bile ka dhezë njëherë ty, ke. ngëm. Krejt këngëtoret, edhe këngëtorët, Po. që kanë lyp tekste pej meje, kur asnjë këngëtor nuk ka dhezë. A ne ja bëhem bashkë nashta pimirë. Kjo do me thonë që unë jam producent i mirë. Se po, në moment si të dhezi, unë e këngëtoren, ajo këngëtore më mu së më gje. Unë gjithmonë që shtë do të më dhe shpres, Ah. ti ki me dhez, Ti ki me dhez, ti ti ki me dhez. ti ki- Apo kupton, Po. se ata gjithë vinë blen tekstet e une. Për një me Halila. Hajt cilin tekst e ki shkru te? Ha? Hajt cilin tekst e ki shkru? E kom shkru një tekst, këtë realisht kom prit që kom e dhez shumë. Po? O në dëbore, o në dëbore, o gjuj me bore, o gjuj me bore, kur s'ka dhezë hiq. Vetë shtëpia tina e kanë këshyr, kë nana anëtarë të shtëpisë i ka, 8 shikime i ka. Ku, ku... 8 shikime se një është beb, O, se ka Halil. këshyr. Shka është kjo? Halil, ke ma shumë ke vjersh. Jo, jo, refreni është, e në dëbore, ai... Pak si talava, pak si potpuri. Po, unë ja kom thonë të na verzionet, s'kam paj ai që ka kënu rok. Po de, po de s'ki faj, valloja. E jam jashtë m'ja shkru E për tekstin. shembull mu çfarë teksti ma kishe shkru sipas parashikimit E mu, tani? qëre, mu mas pari më vim pak një bazament. Çka ata? Bazament, për Bazant? shemb, ja, bazament për shembull ti çfarë teksti po ki qef me ta bo. Unë Halil kam qef ma shumë ka vujtjet. Çka me përmend Me diçka më vujt për shumë. shembull me ndarjen e, që ju nda, a din që se Po. që shtu për shembull e, dashuria vjetër, dashuria parë që nuk harrohet. O, unë ndova, unë ndova, dashuria vjetër, apet unë ndova. Vallë, vallë, po më pëlqen. Po më Ta kam të gjitha jes, apo do me ta shit. Oh, unë ndova. Oh, unë, që ngëp, te pjesa e dytë shkëm pak më nalt. Oh, unë ndova. Oh, unë ndova. A kuptet? Plaçti, kuku mëre. Janë tekste, Pret, pret, tekste që dhezin këtu. O, unë ndova. O, unë ndova. Dashuria po. Dashuria vjetër, apet unë ndova. Ta shkruaj në s'prish punë. Okej. Apo kuptoj. Prit, veç edhe njëherë ta bëj, veç ta provoj, kështu provë. O, unë ndova. O, unë ndova. Dashurinë e parë, apet unë ndova. Po. O, unë ndova. Hej, hej! O, unë ndova. Dashurinë e vjetër. E, ti marrë dhe back vokola. Po, a? Hajde që më, o, unë ndova. Ndova. A, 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 po. A gjithë që ata janë qështu, a? Po. Bre, më në isha thësha dy veta janë tu e Ja, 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 s'është dy veta. kjo. E, be, Halil. Ata shkrujnë e ty një kongë. Hajde, zëjt. Përshkru ma pak qysh po do baza, bazentin. Bazentin kam qef mi pasë në për shembull ende të dua. E, tjetër sen? Ende të dua dhe lam të mirë. Që të dyja mi fut në Po, tekst. po. Veç pak ta menoj. Ende të dua. O, ende... Që po pëlqen. Hajde në të kqyre. Oh, oh, E, ja, a di qysh po më pret, në të he. Ende të dua. O, ende të dua. Të dyta gjithë shkëm pak, më na. Pak, ma. Po. E, lam të mirë. Se ende të dua. Po. Mu Zoja po s'më le mua. A, ja, këto se kësha shti. Pse? Se bëhet familjarizëm. Qa ka lidhje? Ani ba. Për shembull, unë kisha shti ty në kongë tem. Qyre po get ftëft i kanë ndiku pak që të maskreje. Jo, Halil, ma shpesh me ardhë, bese që ma shumë e, më ki- më vinë menime për Jo, une, une realisht kur du me shkru tekste dal natyrë. Unë zakonisht në banjë, vetë se jo. Pa tillë. Ku, Që atë shka s'më vjen men. Po dhe s'ki fajtë. Po, diqysh, a, plot, a din pesa tekste ti kam të shkrujt në one. Ku pa tillë? Në men tem kështu. Po dhe. Pa, ka njëherë po thami, i thonë tushit me vjen në shkroms. Në shkroms? Po. E që aty në kopatillë, sa tri me shkru komplet. Po, A ke dhe- pas hapësira? komplet, Po, çashtu. Bile me bo me shkrimin, diçka. Ku ku me zri po të dalë Alshohem. Qysh alqu, më Halil, në atë martu një, Ja, ashtu. alshohem të përzë. Ah, Halil, aha, okej. Thash kishte ti po do më më mua unë e ty. Jo, më parë. Ah, okej. E cilin kongë pe knojnë ato? Ashtu i hon pe qytyshit, cili perrok tushin. Ani, Halil, Cili po, pishkon tru, tushit drejt në cull të po, barkit. Halil, e kam menin me më nis me muzikë. E, cilën pëlqen? O, a, e knojmë që ato që ta shkruva. O, unë ndova. Okej. O, unë Okej. ndova. Hajde. Dashuria vjetër, Vjetër, apet unë ndova. Hajde, 3, 2, Dëni. 1. O, unë ndova. O, unë ndova. Dashuria vjetër, apet unë ndova. O, unë ndova. O, unë ndova. Dashurinë e vjetër, apet unë ndova. O, He, të kom kalu, të kom kalu. Bravo, zë. O, unë ndova. Tushi bobit. O, Pet, pet, i kena shkru dy kongë. Dy potpuri atmosferike vajtuse. Qëre? A do duhet me kojta? Ju. Ja. A, cilin pe, a, ta tham një herë në tonën që ta shkrujta. Hajde, po. Më thot baba. Qysh e, qysh ke? Di s'm kujtohet se A, tash po, atje nalt më shkum pret, kujtohet. po. E, o, ende të dua, o, ende të dua, lam të mirë më the mua, unë ty ende të dua. Refreni, okej. Po, Në onës tiram të mirë, ha? Jo, jo, teksti jo, këngës. e ka pas për ishin e vet. Aha. Për ne është temin që Po, më pason. hajt tash, ky ma ka qitë mu për eksin. Kjo e lypi tha, unë kam qef mundo. Po, Dhe qysh, ja, ja, ti konga me që me titullu, Po. mu titullu, unë ndova, thash. Po, thash, zoj, unë ta baj këtë, thash, këtë ma ndryshe këtë punë. Po, ha. O, Ma ndryshe unë- tamën, Po, ma ndry- ma s'jam ndryshe se, njajt. se me zoje. S'kishëm qef mi bë të ngjajshme. Po, ha. O, unë ndova, o, unë ndova, dashuria vjetër, apet unë ndova. Trëm, tëm, tëm. Ja, a e boni kjo? Thuj edhe një herë. A e boni ti qato trëm, tëm, tëm? Jo, nuk e bëj. Thuje se kena harru edhe një detaj me shti. Thuje. Back vokalet? Po. O, unë ndova. Ndova. O, unë ndova. Unë ndova. Dashuria vjetër. Dashuria vjetër. Apet unë ndova. Apet unë ndova. Unë e ti, befot baj kena me konë estrad. Producenta, ma të mirë në estrad. Estrad. Ketë, çka kanë me dalë vypa, kanë me dalë pi neve. Ndo. He. Jam unë të bëdu buk. Ha bor. Ha bor, mërë. Nona gjithë ka hangër bor. No, e buk. Ani merre borën që të në buk. Jo, be bane borën si qebap edhe që. A ta bajtë dhe borë si qebap. Ty borë si qebap? Je. A, si qebap, qebap. Qyfte për dune. Qyfte? Unë po du qebap. Qebap, ti mu po ban hajgara? Ti e qebapa. Mu më tha qebap. Ti tha qebapa. Jo, a shkojmë ja dhomë edhe një kruk. Po thua. Edhe edhe një, edhe po ecim me Jo, jo. Qysh ju? Jo, pret, nëse kam punë. Hajde të kqyrim Hajde çka për punë. haj. Për haj. Për haj. Se soje. Po, po, këtu e dim, sigur. E copa. Shish lungën. E copa. Shish lungën. E ti. E e copa një se soje. Si o pa të hypin që të që E të sene? copa, e copa. A, e e copa. copa. Po, po. Po do më që e qita. Qëlla? Qena. A thash zoj ma heret që se cila femën që pishe unë të i pëlqy. Po, valla, hajde. E. Mirë, po të E, unë po, nuk po, po. besoj që unë dojsha mu ndo Ama piteje. Ama nuk i shqiptare. Për ma? Jo. Ja, harreu më martu, hiç, s'ka shans. Kurse shqiptar që është më martu. E bon. Po, si me shqiptare. Po nuk ban! Ja, po. Budolla! Kush ta ka dhënë kët kët edukat? Po, po. E, unë po. Zoja, e ngjitëm ja edhe me dhe i O, kruk. jo. Pse më rem? Se shpikë A po, më ngre mu, Halil. Klona vetë, jo, vëllai, po për të zë se ran, pa shë zut. Vëllai, ran. Shka po do me thonë që unë e trasha? Kush? Kjo tha. Kjo tha ju bob se është ran. Jo, A nive me A vesh po të? do me thonë që unë e trash jam Nona të jote e trash, a? Jo, mani kena. Hajde Zoja, shkoj. Po thu, A, do me më livrit, a? Po që është të kalëzëm? Hajde, po shkojnë Halila? po, po, shkoj. Shko, po, shko. He, Shko. he. A, lojna bobën hecëm, ne. Jo, se s'ban, unë e pa Halili nuk mëj. Ani si do mos ta sheh kena menën me njës biznesin e ri. Po çfarë ti mëre? Oh, unë u ndova. Oh, unë u ndova. Dashurin e parë. Apet unë u ndova. Me dashurin e parë dhe. Oh, unë u ndova. Tung, oh, unë u ndova. Dashurin e parë. Apet unë u ndova. Jo, po po shkoj edhe, unë balloj se tybe në me atë njetë e kam e nejtë këtu. Bobe! O, Bob! Vetëm! Po më rej për vjetë mua. A, tu shi bobi tas mus po ma ngre, po që me bo? Halil, valla me të shkoj më nalë. A, Ja, ju më lodh. nuk shkum në Angli pak. Ka me flajt si këngj. Këngj, këngj. Rën kom tu shi bobi. Eh, Zoj, He, që tash pikryna këtu, e po shkojmë, me hangër buk. buk po hona. Po. A më buk hona në shtëpi. Po s'kena pare për në shpi. Ha? S'kena pare për në shpi, ma mirë rojna këto. A këtu kena pare, në shtëpi s'kena Po pare. se ikëm. Po, për me ik, po, kjo është strategjia me, me Po suksesshme she, në rruzullin toksor. unë me nej meqëm Halil. A nonës do të të porë ku i loa. Ja, E, gjitha. Sojat, jo sojat, jo. Ja, sa, Ti kena paret. Kanë hupa? jo, i këm lonë që atje po. Ani miri pas ke bo. haj. Po. Ha, ba, Bobi ka hupë në borë, e ku të dim nga Ja, çfarë, s'besoj, se shihen paret në burr. Po dhe? Në angliket. Hajde, Po de? shihen paret në burr. Edhe mi gjithë na i kusht dhe. Kush i bobit? A je për një rrezikim fatal? Rrezikim, rrezikim, rrezikim. A? Kusht rrezik, Jam, jam. më stani. Veç Allah ile, runu kur shkojmë atje Qa poshtë. këtek, që për shembull na çfarë Ngap. tekste kena bo. He. Runu kur shkojmë atje poshtë, Po. por zohi na ikon e po jo bjet pak na bjet pak tonëve. Jo, be më sani. E. Më sani, Halil. Kush i bobit? Ha, bo. Unë Me bo Halil mu ja zu kum, atje poshtë, kujdesni shumë. ja kum marr Halil dorën sojit pa e po qysh po di me koqit. Kujdesni se deri në fund të Jo, knaqëm. më sanin, unë jam mësues për këtë farë Bile sporti. fundi le të jetë i, i, i ëmbël për të gjithë ne. Unë Halil jam shumë, as nuk e thaj dorën, as komën, as kurgjo. Prit. Përpara ushtar. A shomi po. A e ki kanjopin? Ju. Ku a kanjopi? Ku a... E ka morë në unë. Ku a kanjopi? E ka morë në Ku a ma kanjopi? Halil, ku e ki kanjopin? Ku a, ku a kanjopi? Halil! E kena morë. Halil! Oh! Shkoj të poshtoja. Shk, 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 shkaj tushi, shkaj tushi. Halil! Halil! E kom thy dorën. A, e kum thy komën, Halil, e kom thy dorën. e kum thy komën.